Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në këtë hapësirë informative me mua Siklaj Dashorja. Do të shkojmë në këndin e intervistës në një komunikim të drejtë për drejtë me zotin Ledjo Braho, avokat. Zoti Braho, ju përshëndes dhe ju falenderoj për këtë komunikim të drejtë për drejtë. Përshëndetje, faleminderit ju. Pikë së pari, do doja ta nisnim këtë bisedë se si shihni ju masat e ndërmarra deri më tani nga qeveria dhe ndikimin e tyre, jo vetëm në aktivitetin e njerëzve, por edhe në ekonominë e vendit dhe jo vetëm. Atëherë, qeveria normalisht me masat ka filluar që nga marsi i këtij viti, pra që nga fillimi i marsit, që nga data 10 mars, dhe normalisht subjektet dhe bizneset më të prekura janë ato që u mbyllën më një herë që me datë 10 mars, dhe normalisht kanë qenë të mbyllura, vijojnë ende të jenë të mbyllura, dhe duhet kemi parasysh që deri tani ndihma që ka dhënë qeveria për biznesin nuk ka qenë realisht për biznesin, por ka qenë për punëmarrësit. Dhe jo të gjithë bizneset kanë përfituar nga ky fakt, madje edhe vetë ndihma është e paqartë sa i përket disa detyrimeve që punëdhënësi kanë ndaj punëmarrësit në këtë rast, siç janë sigurimet shoqërore dhe sigurimet shëndetësore. Kështu që sërish biznesi ka qenë vështirësi, sidomos kur flasim për bizneset e mbyllura. Po ashtu një pjesë e bizneseve, pavarësisht faktit se mund të jenë të hapura për shkak të kufizimeve dhe orareve të vendosura, normalisht që kanë pasur aktivitet shumë të ulët se në kohë normale. Kjo nuk vjen vetëm si pasojë kufizime, po vjen dhe si pasojë e asaj se çka ka ndodhur në mentalitetin e qytetarëve tashmë, që janë ndërgjegjësuar në lidhje me masat që duhet marrin kundër COVID-19. Kështu që pavarësisht faktit se ka kufizime apo nuk ka kufizime, apo në të ardhmen do ulet numri kufizimeve, sërish për biznesin situata do jetë e njëjtë, sepse qytetarët janë ndërgjegjësuar dhe normalisht nuk do jenë më në flukse të tilla që ka qenë më përpara. E qartë, nga ana tjetër, do doja të diskutonim një çështje shumë të rëndësishme. Së fundmi, ju si përfaqësues, i keni drejtuar një kërkesë pra qeverisë për subvencionimin dhe uljen e barrës fiskale për subjektet që ushtrojnë për aktivitet në fushën e bareve, lokaleve të natës dhe restoranteve. Për çfarë bëhet fjalë konkretisht? Pra, le të themi edhe për çfarë atë që i kërkohet në këtë kërkesë. Atëherë, i është bërë një kërkesë që i është drejtuar kryeministrit, ministrit të shtetit për rindërtimin, kryetarit të bashkisë, dhe janë kërkesa që kanë të bëjnë gjitha me mbështetjen e këtij sektori, sepse është një sektor, duhet kemi parasysh, shumë i rëndësishëm, një sektor që ka qindra mijëra të punësuar, një sektor që ka qenë i mbyllur që nga data 10 mars dhe vazhdon i mbyllur, është një sektor që karakterizohet nga qira shumë të larta, ku një pjesë e qirave janë në zonat më të preferuara të Tiranës, një pjesë tjetër paguajnë qira në qendra tregtare, dhe gjitha kjo është shndruar në një problem kryesor, sepse nuk janë përfshirë në asnjë lloj ndihmëse të qeverisë deri aktualisht. E vetmja ndihmës që sërish nuk kanë përfituar të gjithë baret, restorantet dhe lokalet e natës, ka të bëjë me pjesën e punëmarrësve, por që edhe këtu ka qenë selektive, sepse nuk janë të gjithë përfitues të paketës parë ose paketës dytë. Për këtë arsye, duke qenë se situata edhe pas hapjes nuk do të jetë e njëjtë në lidhje me këtë industri, sepse normalisht është ajo që thash më parë që njerëzit do të jenë më të kujdesshëm dhe do normalisht nuk do kenë të njëjtin frekuentim në sa i përket të biznesit. Do të thotë që situata do të jetë e vështirë edhe pas rihapjes. Pra nuk është vetëm çështja që janë të mbyllur aktualisht. Dhe për këtë arsye, kjo shoqat duke ndjer rrezikun, duke ndjer të kërcënuar se përket të rihapjes, sepse e vërteta është dhe në vende të tjera që subjekte të tilla janë subvencionuar, ka qenë risku që 50-70% e tyre mos të rihapen më, pra që të shkojnë drejt të falimentit. Për këtë arsye, pikërisht për të shmangur gjithë këtë situatë, shoqata i është drejtuar me kërkesë qeverisë për një sër çështje, siç janë grante për subvencionimin e zërit të qiras, që është një zë shumë rëndësishëm se i përket të shpenzimit, sidomos gjatë periudhës që këto subjekte kanë qenë të mbyllura. Por normalisht ky subvencionim duhet vazhdoj dhe më tej, ndoshta një mas tjetër sa i përket të vlerës, por duhet vijoj sepse nuk do jetë i njëjti fluks deri në rimëkëmbjen e këtyre bizneseve.
Po ashtu janë bërë kërkesa në lidhje me përjashtimin përgjithsisht nga një sër detyrimesh që i përkasin barrës fiskale, siç është pagesa e tarifës së zënies hapësirës publike, të paktën për një periudhë 18 mujore. Ky është një tarifë që përcaktohet nga Bashkia Tiranë. Ajo është pezulluar vetëm për muajt mars dhe prill, por normalisht duhet shtyhet dhe më tej. Aq më tepër kur gjithë këto subjekte do detyrohen të zënë më shumë hapësira publike për shkak të respektimit të distancave. Dhe në këtë mënyrë duhet që kjo tarifë të pezullohet për një periudhë kohë të paktën deri në 18 muaj. Po ashtu duhet të ketë pezullime edhe sa i përket taksave të tjera, taksa reklame, taksa përkohshme për infrastrukturën arsimore apo taksa tabelës informuese. Gjitha këto do të shërbejnë, nuk do të jenë në përjetësi, por do të jenë për një periudhë të tillë që do të ndihmojë këto biznese për të rimëkëmbur. Pra, në këtë mënyrë nuk kërkohen para në mënyrë drejtpërdrejtë nga shteti, por të ndërpriten pagesat për një periudhë të caktuar kohore. Po ashtu shumë biznese që i përkasin bareve, restorante dhe lokaleve të natës, normalisht janë dhe në dhe të lidhur me kontrata kredie, apo do të detyrohen të marrin kredi për të rimëkëmbur. Për këtë arsye kërkojnë nga shteti subvencionimin e normave të interesit për kredit aktuale dhe për ato që mund të marrin, dhe kredit mos jenë të kufizuar asaj për këtë dhe në punëmarrësve, por të jenë disa qëllimore në mënyrë që të kenë mundësi që të rimëkëmbën. Po ashtu kërkesë tjetër ka të bëjë me kështet e parapagimit dhe tatim fitimit, sepse qeveria për bizneset e mëdha ku përfshihen një pjesë e barëve, restorante dhe lokaleve të natës, nuk e ka parashikuar mos pagimin e parapagimit për gjithë vitin 2020, por vetëm për dy kështet të radhës. Dhe kjo do i ndihmonte këto biznese në rihap. Pra janë një sër kërkesash, janë kërkesa që pa tjetër mund të plotësohen nga qeveria, sepse duhet kemi të parasysh që kemi të bëjmë me një sektor shumë të rëndësishëm, me një sektor që ka qindra mijëra të punësuar, janë furnitorët që janë thillë, sepse nuk flasin vetëm për këto biznese, por mbyllja e lokaleve ka sjell edhe mos furnizimin e tyre që ka ndikuar dhe te furnitorët. Po ashtu ka ndikuar dhe te qiradhënësit, sepse janë është situatë shumë e vështirë për sa i përket verave të qiras që këto duhet paguajnë. Pra, situata është e tillë që detyrimisht mënyrë që këto të rihapen dhe të vijojnë aktivitetin deri një periudhë caktuar duhet patjetër që të ndihmohen nga shteti. E qartë. Ndërkohë një tjetër çështje e diskutuar së fundmi kanë qenë edhe ndryshimet në kodin penal. Ju si avokat, si i shihni këto ndryshime? Si e gjykoni? Ndryshimet kodin penal, patjetër që për mua çështja ka të bëjë së pari me aspektin kushtetues dhe vetë ndryshimi i cili u bë me procedurë të përshpejtuar është antikushtetues. Por ajo çka është e rëndësishme është që këto ndryshime nuk besoj se do sjellin efekte reale. Do të përdoren thjesht si mjet e presionit ndaj qytetarëve për të zbatuar rregullat, por është shumë e vështirë mënyra se si janë parashikuar këto dy vepra penale, është shumë e vështirë që të provohen dhe që të dënohen subjekte në lidhje me to. Dënimet administrative janë dënime që janë shumë të rënda, dënime që shkojnë gjoba deri në 1 milion lekë të reja, kështu që është e panevojshme që të aplikohen ndryshimet në kod penal për të dënuar dhe penalisht qytetarët. Dhe aq më tepër që në momentin që kufizimet po ulen, do të bëhen akoma më irrelevante ndryshimet në kod penal dhe të pa aplikueshme. Kështu që situata është vërtet që ka në momentin që kudesh të jelë benja apo në momentin që ke kontakt në policinë e shtetit shpesherë përmëndet kodi penal, por përmëndet vetëm si mjetë presionit, sepse është shumë e vështirë për të zbatuar dhe për të aplikuar ato nene. E ardhme do e të regoj që nuk do ketë personat përshëtuar për të vepër penale, sepse është e pa mundur, së do mos e përket pjesës infektimit me dashje. Po ashtu duhet që ende nuk është përcaktuar në qofë se COVID-19 është nga do smundje infektuese të rrezikshme, dhe për këtë arsye nuk sërish edhe kjo mbetet një nga çështjet që e bën të pamundur dënimin. Ato raste që mund të ketë dënime penale do të jenë rastet e qytetarëve apo subjekteve që përsërisin të njëjtën shkelje administrative më shumë se një herë. Herën e parë do dënohen me dënim administrativ, ndërkohë që herën e dytë do të përshëtohen penalisht. Por të shohim si do vijojë, sepse kodi penal kemi parasysh nuk ka hyrë në fuqi ende,
Duhet e të pak edhe një javë që të vinë fuqi dispozita e kodit penal dhe pas hyrjes fuqi duhet që qytetarët të marrin një dënim të parë administrativ dhe pas herë të dytë që do të kryejnë shkelje do të procedohen penalisht. Pra situata do parë mbi dhe në qofë se kufizime do vinë do të ulen, sepse po përflitet për hapin e qendrës tregtare, pra në qofë se do të lirohen kufizimet, atëherë nuk do të ketë më dhe arsye për dënime administrative. E qartë. Ndërkohë, tashmë në Tiranë dhe në rrethe ka filluar lëvizja me pak persona. Si e shihni këtë strategji tjetër të qeverisë pra në përmirësimin dhe lehtësimin e masave, le të themi, të COVID-19 në vend? Unë them që pjesa e karantinës, pjesa e masave kufizuese i ka ndërgjyqësuar qytetarët. Dhe tashmë çdo kufizim, sidomos kufizimet se përket orareve, janë kufizime të tepruara dhe nuk sjellin më parandalim se përket infektimit. Sepse pavarësisht faktit se kush del një fashë orare dhe kush del një fashë orare tjetër, sërish qytetarët do të dalin. Dhe kjo nuk sjell, pra, është ndërgjegjësimi qytetar, është distancimi social, ai që realisht sjell uljen e kurbës në këto momente. Pra aq kohë sa qytetarët dalin, pra aq kohë sa subjektet kanë filluar aktivitetin, pra aq kohë sa do nisin edhe qendrat tregtare të funksionojnë, atëherë gjitha do të jetë detyrim qytetar për gjithë secili, mënyrë që të jetë i kujdesshëm dhe të vijojë me kulturën që ka fituar gjatë kësaj kohe. Pa tjetër që është shumë e mirë hapja, sepse në këtë mënyrë do ndihmoj dhe biznesin. Në të kemi parasysh edhe vënde si Spanja apo Italia, që kanë pasur dhe numrin më të lartë të infektuarve në Europë, tashmë kanë masa kufizuese më të ulta se Shqipëria. Çka do të thotë që edhe në ato vende është bërë domosdoshme lëvizja e lirë qytetarëve, sepse është vetëm mënyrë për të zhvilluar ekonominë. Shqipëria është një vend që normalisht duhet të kipsuar humbje të mëdha gjatë kësaj kohe, dhe këtu nuk flas vetëm për humbje dhe bizneseve, por dhe buxheti i shtetit, sepse është një proces zinxhir. Për këtë arsye hapja është e domosdoshme. Dhe duket se siç është parashikuar, deri në datë 18 maj do të jenë të hapur të gjitha subjektet, por e gjitha është se kujdesi që do kenë qytetarët dhe subjektet për të qenë të ndërgjegjësuar sa i përket masave. Në qartë. Nga ana tjetër dhe qytetet të tjera do të shtohen pra zonave të gjelbra. Si e shihni këtë si një mundësi ndoshta lehtësim, sigurisht masave? Pa tjetër që është lehtësim, sepse fakti që një zonë përfshihet në zonën e gjelbër sjell uljen e kufizimeve, sjell uljen e procedurave për marrje autorizimesh, sepse duhet të kemi parasysh që dhe qytetarët janë shumë kërkuar me procedurat e ndryshme të aplikimit në Elbenia, autorizime për çfarë do lloj veprimtarie që nga lëvizja që nga hapja e subjekteve, dhe normalisht në momentin që përfshihesh një zonë të gjelbër ke shumë pak nga këto procedura, dhe patjetër që është lehtësim për të gjithë, pra si për biznesin, ashtu dhe për qytetarët, por po ashtu dhe për shtetin vetë, i cili nuk ka më detyrime të tilla për të patrulluar gjatë gjithë kohës me polici, me ushtri. Të gjitha këto pra sjellin një qetësim të situatës dhe normalisht dhe zhvillim të ekonomisë. Duhet kemi parasysh që Shqipëria tashmë duhet të ishte në fillimet e turizmit veror dhe unuroj që situata të vijojë në të njëjtën mënyrë që dhe turizmi si një nga zërat kryesorë të ardhurave në buxhetin e shtetit dhe të bizneseve që operojnë në fushën e turizmit të vijojë aktivitetin normalisht dhe gjithmonë ku përkujdesur sa i përket masave kundër infektimit. E qartë. Ndërkohë, qeveria amnistoje dhe gjobat pra të vendosura gjatë shpërthimit të COVID-19 në vënd. Si e shihni këtë? A sjell ndoshta kjo një panik apo një paqartësi tek njerëzit? Atëherë duhet kemi parasysh që gjatë gjithë periudhës që nga data 10 mars që ishte pacienti zero, vijim me shpallin e gjendjes fatkeqësisë natyrore, me urdhrat e Ministrisë Shëndetësisë në përjetës sociale, Shqipëria ka qenë në kushtet të cënimit të parimit sigurisë juridike dhe kjo është reflektuar dhe qytetarët që kanë qenë në padieni të urdhrave dhe të rregullave të përcaktuara. Duhet kemi parasysh që vetëm urdhrat për
Për lëvizjen mund ndryshonin dhe disa herë brenda ditës, urdhrat të pabotuar fitore zyrtare për vetëm në faqen e Ministrisë së Shëndetësisë apo në Facebookun e kryeministrit. Dhe normalisht të gjitha këto kanë sjell paqartësi te qytetarët dhe janë përkthyer në dënime administrative të tilla që kanë qenë vlera monetare apo pezullimi leje drejtimi apo bllokim automjeti deri në 3 vjet. Dhe normalisht duke qenë se shumë urdhra nuk ishin botuar fitore zyrtare, të gjitha dënimet administrative, nëse do ndiqeshin gjyqësisht, do ishin të fituara nga qytetarët dhe kjo do të përkthehej në faturë për buxhetin e shtetit. Normalisht qeveria gjeti zgjidhjen më të mirë, le të themi, për të mbrojtur nga palishmëria, duke i amnistuar të gjitha këto dënime administrative. Por duhet kemi parasysh që edhe pas amnistisë, një pjesë e urdhrave nuk kanë qenë të botuara fitore zyrtare dhe janë botuar relativisht vonë. Kështu që gjendemi në të njëjtat kushte edhe një periudhë tjetër, pra mund të ketë sërish gjoba dënime administrative të palishme dhe kjo do të shihet çfarë do ndodhi në fund të shpalljes së gjendjes fatkeqësisë natyrore. E qartë. Zoti Brau, ishte kënaqësi t'ju kisha në këtë komunikim të drejtë për drejtë këtu në Ora News. Faleminderit.